Ti më dhe një fëmijë që barkun ma bëri me rrudha dhe më mbylli jetën. Ti më dhe një libër me poezi dashurie, 5 vjet paqe dhe 2 vjet dhimbje. Ti më dhe dhe errësirë, dritë, të qeshura dhe ngule këmbë ta dija që do të vdesim një ditë. Ti më dhe 7 vjet gjatë të cilave qelizat e trupit tim vdiqën edhe rilindën. Tani ne kemi vdekur në boshësinë e dashurive të humbura, atë shkatërrim kujtimesh që u zbehen me kohën, atë litani humbjesh e cila rritet me vite. Kur shumë nga miqtë tanë nën tokë prehen dhe listat e të dashurve tanë kanë vdekur, lë pas listën e të gjallë. Duke e ditur siç bëjmë dënimin tonë të sigurt, duke e ditur siç e dimë rrallësinë e dhuratave që japim dhe marrim, a mund të paktën të shpëtojmë dashurinë tonë nga harresa? T'ia heqim pluhurin si një sendi të bukur deti gjetur në një papafingo, që tani mund të ketë më shumë vlerë për vjetërsinë dhe rrallësinë se një send i ri që ndrit? Ndoshta jo. Kjo faqe është spërkatur me lotët që vizojnë fjalët e humbura, të lëshuara, të harruara. Unë qëndroj në prag të ferrit duke ulërirë ende për dashurinë tonë.